Të nderuar shikues të RTI, selam aleikum, wa rahmetullahi wa barakatuh, përshëndetje dhe mirë se po takohemi edhe sot në këtë orar, në këtë termin të rregull të emisionit Nën Hijen e Mëshirës me musafirë të ndryshëm në studion ton. Edhe sot i kemi dy musafirë, një në pjesën e parë dhe një në pjesën e dytë. Në pjesën e parë të këtij emisioni, pra në gjysmën e orën e parë, kemi të ftuar Mehmet Gashin, një hoxh aktivist edhe një ish sekretar i Këshillit të Bashkësisë Islame në Prishtinë, njëkohësisht është autor i librash, por që mosha e tij sigurisht përmbledhën e vete mjaft histori dhe mjaft tregime për kujtimet nga Ramazanat e dikurshme deri më sot. Ndërkaq në pjesën e dytë e kemi të ftuar hoxhë Sead Kelmendi Imam në xhamin e ri në Fush Kosovë, ku do të diskutojmë për natën e kadrit. Kurse në këtë pjesë të parë, pra kemi të ftuar hoxhë Mehmet Gashin dhe do të flasmi për kujtimet e tija në Ramazanat e dikurshme e deri më sot. Salam aleikum, mirë se erdhe. Aleikum, salam, mirë se erdhe. Qyshje me shëndet, mirë? Alhamdulillah, mirë. Pra, mosha ju e është 80 vjetë? Po. E 3 mujthe? Kom kalu 3 mujtë prej 80 vjetë. Pra, po hendë për 81 vjetë, inshallah. Pra. Mirë për duke është me shëndet i fort, Ramazanin po e manë? Alhamdulillah, po. A e ki numru sa Ramazana e ki agjeru detash? A e din? Fillimisht, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alemin Vessalatu Vessalamu Ala Resulina Esselamu Aleykum Rahmetullah. Ju falenderoj për ftesën. Pyetjen që ma bënë sa Ramazana i kom agjerue 66 Ramazana. Që kjo i 66? 66, po se kom filluhe 4-15 gjithë kom filluhe. Edhe Ramazani lun në vjet 19 dit. Prej që kom nisme një nu, dy herë kom më ri, dytën, që shme thonë, verës edhe dimnit. Verës edhe dimnit, dy herë kom ri verën, dy herë kom ri dimnit në kretë. Edhe Ramazani është në kalendarin hënor tanës, që me logaritë që muslimoni e njënën kretë kohën Ramazan. Edhe vera, vjeshta, dimni, pron vera, shi, dimen... Pa ma parasysh pa kohës, do të në agjeru. Ashtë agjeru shumë, kretë kohën. Pra ju, qysh si fëmije keni agjeru Ramazanin? Po. Dhe qëfar kujtoni nga Ramazanit e kalumë? Pra mosha juaj, ne jep në kuptu që ju keni mëri kohën e komunizmit, rankove që këta që kanë qenë. Që shëkona të erkua e me agjeru, sepse sa dione komunizmi ka pas disa politika që ju kanë shtyp juve si musliman? Atë shkoj ka përjetimet e mija prej fëmiris? Po, prej fëmiris e deri sëtë. Qa ashtë? Me shumë knasit dëgjojnë. Po. Atëhere ka qenë koha për mbi jetu, jo me jetu. Edhe në aspektin e diktaturës shtetit, po edhe në aspektin ekonomik, popullata ka qenë e vorëfon. Si fëmi, kemi pas që me në thirë në cëfër, me uqu, me agjeru. Ushqimi ka qenë në doptë, po me gjitha te, kishëm qef me uqu në cëfër. Ramazani është i hareshëm, është interesant prej krejt obligimeve që i kemi, Ramazani është i hareshëm i të bon njerëzit. Ka atmosferë dveçantë. Atmosferë dveçantë ka. Edhe në atë kohë, as orë sahat nuk është lagja. Në qëtësin, kur që dojke baba ose nona, dilni në barë, britni pini uj, pini uj, sa më shumë me bërtit. Ose ndodhë këtë që ka njëherë një të neqë apo bure hekrit me mëshu. Me kërësit? Me kërësit, edhe dhëshën shë që është Ramaz, është iftari. Ma vonë, një kusheri joni ka qenë i madhë me trupi shëndeshëm, e ka marë një bure, bure të hekrit që shënë bure të neqës. E ka prejnë dy ondë, ja kanë gjithë të lkure në ka botë të panë. Shumë i ronë nuk onë,
Pa ju koni fort. E dalke një koder e imshojke të panit për sëfër. Edhe për iftar, po për sëfër ish koha ma ndishme o të që në pëjisin pas sëfër. Në atë kohë ish edhe një atmosferë që shme thonë egzueshme se një iftare i thershëm një një tjetërin, i thershëm Doje një pe hollë, mese, kusheri e krejt, iftarin sante e ka filoni, nesra e ka filoni, është shumë një atmosfere e hareshme, e gëzushme, ka qenë. Edhe për kundër asoj, që ka pas vështërsi me pregatit atë shumë, po atëherë kanë qenë, qashtu qëshe kanë bo, me qatë prodhime vendore, kanë duhet me pas, Bagdi e kanë prej këngja, edha, pulla, diçka. Që kanë pasë mundësi, e kanë bo atë iftar të mirë e kanë bo. Edhe hoxhallar të eshin veç iftarën e parë në shpesë e tjertë, mos ka pasë kush që e zendë lirë. Unë vetë ma vonë e ku mojtë gjamin e fshatit, po kalova të ashtë këto, ndashtë ta me shkuran në familisë. Po, atë vazhdoj edhe këtheja të familia, këtheja. E ku majtu në gjamin e fshatit edhe asë një iftarë në shpisë e ku më bërë. Heq asë një? Asë një. Veq iftarën e parë që ju. Ka du se mo më thyrshin mu si hoqë e i thyrshin të një edhe ata të vete, me që shuke iftarë u bëjke nivellu, u bëjke iftarë mirë. Taraviti falë shumë në gjami. Edhe si fëmi tash, po këthejnë atë në fëmiri, shkojshin ata matë pjeku në gjami edhe na kishëm qef, po shkojmë, edhe pse kishëm begi, në largë kishëm, edhe ndodhë keftoft e bore. Shkojshin gjami edhe plesht do lagjeve të largë ta që me siguri 4 km i ka pa gjamia prej aty në fshatë në lagjeve stullë qaj, u konë një lagjë, të një butovë që t'ka plesht me fenerë, po rake borë atëherë shumë. Rake borë, derin shumë, gati borë rake. Borë e modhe, ka? Borë e modhe, qashtu shkaj shumë. Po me gjithate, u konë gëzimi që po shkojmë. Se në kohën, pejgamberi Aleyhisselam, kur ka thirë, 13 vjetë ka thirë në Mekë. Unë e këtu vesh pak po hyrë. Edhe 13 vjetë ka thirë në besim. Kur jenë mush zemrat e besimtarve me iman, me besim, asë një obligimit nuk i kanë pritu, nuk i ka arëzarë. Kur ka thonë pejgamberi Aleyhisselam me agjeru një mujtë ditë, ja Resulullah, për 11 mujtë tjerë, qysh pa agjerim? Ju ka dokt pak. Në namazi, Një 17 muaj para hijretit, para shpërnguljes në Medine, është bo farës, obligim. Edhe për namaz, cilat janë kohë, qëto 5 kohë, ja Resulullah, prej mëngjesit e ndrekësh, largë, pa u falë, ani falë në namazin udhije në mes sabahet edhe drekës. Qashtu namaz natëse, pak ju kanë dukt obligimet, po edhe Ramazani, Qashtu ju ka hi në dashni, në shpirt, në zemër, që si ka ardhë fështirë me kur gjo. E përmenëm edhe kohën e fështirë që ka qenë edhe si në zonë sana, kur kalumë në klasën e 8, edhe në 5, 6, 7, 8, atër e ishëm agjerushëm, se atërë në thëshin në vjetërit, Vajzat duhet me agjeru prej 9 vjeqe, ndërsa djelë prej 12 vjeqe. Me gjithse e hershme, për fetaresht është herët për ato dhe për ato, se 9 vjeqe. Bile një motër e jemja 10 vjetja papnis, i thëshin një Ramazan e ke hongër. Mungin jo. Një Ramazan e ke hongër, pëse e ke fillu e në 10. Mëse hini në shpirë që ashtu, u forcu i moni, ma nuk ju arke za. Asë nuk u frigojshin
prej tjerve. Në shkollë kam dodhë se mësus atë asë njës në nëqen. Asë një mësus? Vallaj, një kaninue, si fsheft kaninue, edhe kurashen inspektartë me për inspektime këto punës ndryshme të tyne, shtike gurë, dëbarë, trekës, lamë, ngoj, kur i thëshën urdoni, po ba të këja, ngoj e kam. Qaj që u ditë që kanë inu tjertë, nuk u dishën që. Qka është hala ma keqe, kanë do dhe kanë bo reshtë në zonësat, qëto klaze 7-a, 8-a që edhe kanë ditë që i poninojnë, edhe me bakal, me bardak, me tazë. Mi ja pujë se cilët, me prishë. Po, kush ka kom gullë që nuk e pi jam në nushëm, ka qanë pak i urrejtën të dhe aferë. E murë komunizmi në atë kua. Aj ke tërnakopë për me jahecë temelin fesë. Fesë, po bashkë me fejë dhe kombi tonë. Sa atëherë, në veshë e kanë pasë simbol plisin. Po, plisin e bashkë. As plisin se dojshin. Veshë ka dush tjetër, plisin se ka dorë. Me shkuar në përdo. Edhe nasë i fmi, këna bajt plisa. Këmojt plisti, a? Plis. E kur heshëm në shkollë, tita është kryshtru, zbonë zonësat me konë. Me plisa, ishte shumë në bongë. Njeri da shumë për shkollë. Që zbonë me rondesh me fotografinë titës në përkloqë, nga qërë? Ja, fotografia titës. E zbonë bile me bo kom gullje mësë me hikë. U dasht me lëshue, me dalë për i. Qa që rëzikë që u konë? Po. Edhe, tëre, programin e partijës komuniste kanë bo koka të mëdha. Kanë bo Marksi, Gelsi, Lenini, po e bo, atë kujtë ju në ata shumë. Edhe në pikën e parë, nënin e parë, dhe ti programi u konë, antari partijës mos me konë religios. E tash, me njësë, një punë të ora, një dikush, me konë partijë, që qënë pëj partijë, se peshkel pikën e parë. Peshkel regullën e komunizmit. Peshkel regullën. E me ato kanë dasht me cëbi finë prej trojeve tona. Po, e falenderojmë Allahun dhe lëshanë hu, që Shqiptartë në konë të vendosën në fejën kompë. Se kam po... Së keni lëshu për jo, edhe pëse keni posë dështërsi, edhe fukara lëko konë krizë, edhe për shtetit që këllë ratë, ama i në konë të vendosën. Jo, po të regoj një detalë, mi gjaja më konë në punë, agji, më konë punë kishnicë, edhe më konë pak i knushëm, i falë këtë të ravitë. E kanë qitë punëtorët i mamë, edhe i kanë mshelë dritarët me qebe. Po dikush, prej punëtorve, ka gjejme. Sa atërë... Ka dojnë një shpion, a? Përveç, atyne që ishen parti, u bonë edhe do që si arga atyne. Bashpunoj ishin bashkë? Po se, për me hinë punë, kishë privilegja i që ishë antari partijës. Kishë privilegja të njerëzit, në zarë për punë, në zarë për idare, në zarë për punë, ordarë. Edhe pse shqiptartë besoj që asë një nuk e ka dashtë komunismin. Po interesi dynjas i ka shtij aty. Kush e ka pasi për në me, atëherë u konë i ditën për asheqare, ju ka në rujtë tjerë, ju ka në rujtë. Po qëka është fatkesisht, edhe sot kanë metë disa gjurëm. Të komunizmit? Komunizmit. Pse? Vdes i afrëmi kretë, bëhen 3-400 gjemat, pjesë marsën, se falin gjenazën, as 4-50, as 20-30, ka metë gjurëm prej atësirit.
Hoxh, se edhe Hoxh, edhe Muezzin, edhe autor librash, pra i ki disa tituj, unë po të tretohem si Hoxh. Po kthehemi pak tek kujtimet e Ramazanit me nan edhe me ba, me iftaret e atëhershme, me sefyut e atëhershme. Pra, u kona ja fjala të kena thirë për si e qu, dhe të të i kemi thonë vazhdimisht prindërve që më na thirën se fyrë, pra se në kanë thirë për shkak se ju kemi dhimt ose ju keni dhimt. Që shikujtoni ato iftare, ato sefyre me nanë me baba? Valla nana baba të më shershëm edhe e kanë ditë që ja vujmë pa hongër, pa bukë, na kanë mujtë, mos të thamë, dhe kanë mujtë me genjutë, kena thirë, pa thirë heqë. Se fëmija këshën qëthë me thirë, këshën qëthë me thirë, e kanë thonë, pëse s'na thirë, jo, ju kemi thirë, po kanë dohë, kanë i nuë, pas e fërë. Pas e fërë heqë, kanë i nuë, e të një udashtë, me shti. Qashtu e kanë rujtë Ramazanin, edhe gratë që i kanë përmushmet ditet e veta, nuk kanë hongër. Edhe pse nuk lejohet me agjeru ashtu, po ju ka ardhë keq me pa dikush të hongër. Edhe në një që ka qenë smut, është hy dikun është vetmi për me hongër, pak vërë sa me mojtë shpirtin, se ju ka orë shumë keqë me hangër. Në publik me po të tjetë. Po, qëpesh herë ndodhë, abre hoqë, Zoti pe din, do të din krejtë. Ja, nuk është qashtu. Zoti i din tona, po të këqia do të më mëshifë. Me mujtë hiqë mos me i punu, Hala ma mirë. Hala ma mirë, po nëse punohen, më seftë, më tjetë propagandë. Une nuk di qësh e vlerëson njeri cigaren të e pi rrugës. Që bashka herëdha në për qytet, disa vetë i pashtë të pi cigare. Unë nuk e di, veç që të ndashta me thonë. Me konë që hanë ose pinë, mundet me u arsëtua që mjeku ja ka dhonë. E ka një smuj... Po cigaren qyse? E ka një smuj... E cigaren qyse arsëton? Bile unë e kam frigë që me cigare lune dhe besimi, lune dhe imani. Pse mjeku s'ja lejon, logika shnu s'ja lejon, shëriati s'ja lejon, e ku s'ja lejon? O rrezik për ta kisha pas qef me dit ata që njën rrezik e mos... Bile a shqeqare mos me shku rrugve të pitohan. Dhe përështu të kë namazi i teravive si fmi, pra keni shku bifal teravit, a ka ndonë e muhalit me qitë jashta, mi u marrë këpuca, se më herë dhe këpucat i marrë në kërë në gjami? Vëlla, këpucat të na nuk i kanë marrë në shatë. E në qytetë komni që i kanë marrë, po me uhalit jënë halit fëmija. Po ato e kanë bo qëlloj mahije, qëlloj tybe, do thëshin mësi merë një fëmin, po edhe hoxha, edhe hajt leni se fëmin, janë tri, janë nështë, veç në të vinë. Dy mendime ishin, do ishin, por mësë me orë fëmija se po bojnë zhurëm, do të vinë e do të mësohën me orë qështu kalëshë. Po, më mi që kanë orë, Bili, kanë marë pak aromë pak e gjami, se kanë shkelë gjami njëherë, Bili, si fmi. Se ka njerë që fatkecështë, unë kam dëgju njerën që ka thonë kur në gjami s'këm hi. Po. Pra i ka po 50 vjetë, edhe kur thënë gjami s'këm hi. Marë ki edhe burë që dalin edhe krenohen me ato që sukon kur në gjami edhe që shme dhe personalitete të kohës sëqme. Krenohet që une kur në gjami s'jumë konë. Ato e ditë që po e udheq një popull 97-8% besimit islam. Nuk e di që shë arsëtonën në një deklerat t'il se Gandhi, kryetari i ndis, e dim që mas literaturës që lopën e kanë qejtë. Edhe Gandhi, kur ka kaluë rrëth lopës, apo lopa rrëth tyne,
e ka dhon atë përshëndetjen që është. I kanë thonë, po qështi, thotë, solidarizohëm me poplin tem. Pra e ka respektu poplin shumicë që adhrojnë dhe në lupër. Solidarizohëm me poplin tem. Ndërka që tek ne ndodhë dhe kunder ta. Po, dhe. Fatkesisht. Edhe dash të pranon dikush, në dash mos të pranon, feja islame ka rujt kombin. Feja në ka rujt kombin. Bile faj konjifën, konjur, konjifën, e kanë pytë, qka po mos të isharë dhe islamit e shqiptarët. Thotë me numër isho ma shumë, po shqiptarë nuk isho. Dishka tjetër? Se dishka tjetër ishen asimiluën Bulgaran, Grekan, Slava, Macedona ishen. Po feja, qashtu i ka rujtë. Na si fmi, si tri, nuk kemi guxu as durët me i përvjelë. Se i përvjelin tjertë. Mës më ngjasuat e tjerëve? Nuk kemi guxu pa kapele me shku, se ata tjerë shkojnë pa kapoqë. Nuk kemi guxu me ndodhë, me përdorë dorën e majtë me hongërja, me pi diqka. Jo, dora gjatë duhet me konë. Jeni kujdes çdo herë që mos më ngjasu të tjerëve. Çashtu. Me kur gjo, edhe teshen, kanë dashtë mos me ja përshtat anmiqve që i kanë ata, po tjera me pasë. Me gjithka, na kanë distancuë prej anmiqve, edhe ja këmi po hojrin. Edhe keni majtë, po shta dhe keni majtë. Doko, kanë thonë mrapa me të ni, po në fund u dokë se ja kemi po hojrin. Pse? U izolum totalisht për tyne e tëne e ditëm kush është anmiku, se jo si në Bosnje që u përzi martesa po, gati 60% martes reciproke, kur u konë lufta, se ka ditë apo qëtë në dhonër, a nip, a doj, a... Kanë luftu doj e nip, bashkë. E gati lufta disa kohë. E të na, u dike, ajo është anmikë edhe qëlloj e satë, mojë se s'ashtë i unë. Së mund është me vro dojnë as nipin, se s'kina pas martesa. Gjashtë. Fatmesisht. Pra ju keni qenë pjesë, keni kry shkollën për Hoxhë, keni shku në shkollë dhe keni qenë edhe njëkësisht sekretari Bashkisë Islame në Këshillit Bashkisë Islame në Prishtinë. Qysh keni shku në shkollë në atë ko, e ju kanë lanë me shku në shkollë ose me kry për Hoxhë, komunizmi ju ka s'ju kanë lanë hapsirë shumë. Në ka dhe pak qysh keni mësu, në qëfar kushte, sepse edhe kushtet janë kanë shumë të dëpta. Me dresja ka fillu me Sadionë 1953-ën. Në qashtu, në thuj se e përhap në asë tybe, në në kemi ditë që ka me dresje. Po baba kishë një dikun, Rames Firti Pas, thot me dresje, edhe du me që për me dresje. Do që a ishën të njëfërë, e qysh për qënë për me dresje, për ja hup, djallit se... Rinini, jetën. Kom pas mësu vege, mirë, e qysh për ja hup, për me që dikun tjetër. Një thot, vesh në me dresje. Nuk ka pas atëherë, a me shku, a mos me shku, tha baba u kry. Pa u kry. Qashtu u konë një edukatë familjare, tha i madhi u kry puna, edhe shkova. Aty në kushte shumë ftyra në konë me dresje. Bukën e kanë bajt, edhe në qarshafat e jargonave që janë, e ka mush bukë, kuriri apo shërptori, u shku në furë, e ka mush, e ka fru. Veç një qesh me u konë edhe ajo pumpë në medrese, me renë marë shumë abdes, një të pumpat, herë një të pumpat ato për ujë. Me marë abdes me renë? Po, me marë abdes me renë, në qësi kushte vështira. Edhe plus e kemi pas edhe një tjetër, hala, u konë Rahme Shpirti pas ta dem dhe moqi, ofër që aty, të nej, her nga qëtësin një flamur, her diska për me pasë më bëllis, në këta tutbës me ardhë me halakot në përmedrise. Nëse vinë mi kontrolua diska, me pasë? Po, qartu. Dhe po ashtu, këni shku në kam shkolla, po? Këni shku në kam, pe shpijes dhe me drese? Po. Në kam? Në kam. Në Mramur, Prishtin, në nxës jo marë, në mramje jo më këthy.
Verë, dimën, shi, borë? Shi, borë, verë, dimën, s'kemi pas atëherë. S'kemi pas. Dikush që u konë në internat, ka pas kushtet më të mira. Të mira, pa. Po, e, unë nuk kom pas mundësi atëherë me paku komoltu. Dhe tani edhe disa tjertë fshatit tem erdhen. Maste, a? Po, 7 vetë u registru në medrese. Po, dove jau ndërprejti ushtëria, dove tani u largu në qashtu. Jo, ja, a i një konë ushtar? Una? Po. Jumë konë ushtar. Jumë konë ushtar, kure pata krye në klasën e tretë medreses, shkova ushtarë se medresen, mëse e kom kry 8 vjeqaren, e kom një mihi u kon medrese e ullët, edhe 4 vjetë. Ta në 4 vjetë që e kry medresen e ullët, u erdhë më bo e mesme. Ta në mëse e krevar 4 vjetë, baba tha jo valla ki me vazhdu, po ta në drejtoria, na regjistroj me një herë në tretën, 2 vjetë na i logariti me të para. E kur tretën si e kreva, merë të letra... Me shku ushtar. Por ushtar. Me shku. O ndërprejma. A... E kur u ktheva prej ushtrije, të katërën e kryva privatisht, e të pestën i rrego. Qashtu e kryva. S'kelëshu pes, si dërzuhë ki kry? Ja, s'kelëshu. A ushtar që që i kalua, a keni mujtë atje më fola me agjërua? Jo, marë su konë fija... A s'kelë gudzuhë me bon? Jo, jo. Bile su konë fija heq, unë po më vetë një, unë thëtë, u marë shumë vesh kush qka jemi në civili, thëtë, a banë bre me me ashkruje, nëjë dovë, nëjë diqka, se kam qef me, po, ja shkruva. Kur u shkua, vodnikut bre që që kanë thonë, aj, u dhejsi, që jesh, e kishëm, shkon, tu i kontrolu ato, ato farë, sanaka ton i gjana shkrim. E kusht i ka shkru, kusht i ka shkru? U decione. E pse, e pse, pse? Qka isha jo, pse ja kom shkru? Ta ne, na shqiptar, në gurbet, jemi të lidhën shumë. Kur ma tofërt? Po, kur dalë shumë mas kohës të ushtrimeve që i kry shumë mas dite, edhe ish koha me fletë, thëshin me ra me fletë, që obligim të abëshin me ra pak mas dreke, po na kishëm qefë u të bojë shumë një kretë shqiptarë. Të bo mua abetët, ha? Po me bo mua abetë, bile më ka pas marë në pyjtjaj, se më kanë thonë që kë po organizanë kështu, e më ka pas marë në pyjtjaj për gjesi t'yne, që ti po i organizanë. Jo, bre, pas t'yne. Janë tutë ndo një pëqë, më shpërbanë atë mërë. Asë është pja organizimi, asë isha diçka maj veçantë prej tjerve i njojtë si tjerët, po me do mos kishin qef me ta gjithë një... Vesh më kopë dikon që më të matretu? Vesh më kopë, bile njoj lapi të konarë, ushtarë, arsimtarë. Tha nuk kryet, ushtëria nuk kryet, që është bes kryet, po tanë pe kryim, e kryin edhe të jasë kryet, e shkryet. Një natë, kur shku me hongër, darkë, than, o virë, e gjithëm të virën. Edhe jenë arë prej ushtërien Sanoka, tyve në kanë ditë, bova ki e kanë mytë atje, e kanë borrosë në gjeti, a s'kanë ditë, a ka atë s'ka, a dishka, me qelë s'ka gudzu se jenë arë me për cilë, jenë borrosë qashtu, e ka vra vetën, e ka vra vetën. Edhe ku gjatë kujt? Jo, ja, kur gjatë kur kujt. E te ushimi që ju shkini hongër atje në ushtëri, ushim se mishi... Në valla, ajë drejtën me të kalëzu, qata që përnojshin atë gjellë që e bëshin. E ditën që jam one, e më kalëzëshin gashë sot në kodi shka e sakësha. Dikur, kishëm ushtrimet e zërshme nga rkesese, thëjshaj shola së qëllon qaj me më kaldzu. Me më kaldzu që është, qka t'jen për ha. A të ju bona razim, mos me më kaldzu mo. Se uria sa në... Uria, po aty be.
s'kini pas mundësi as me zxedhje kuha ka qenë e tillë. Tani ata tan marshin pare, shkojshin ata qirë serbe, kombe qira, kishin, shkojshin hangshin e u kona jo në mrana kazarmës. Na, nuk kishin. Dhe sot për kundër sfidave që ki pas një jetë, pra nuk je dërzuas njëherë dhe elhamdullat që Allah të ka japë shëndetin në bitë gjitha që me mut një kuj qëto sto sfidat jetës, edhe sot je në studion tonë edhe për kundër moshës së shtyrë, pra je i fort, i fuqeshëm për agjërën Ramazanin e 66, apo? Edhe kështu që na të falendrojmë shumë që ishe pjesë e këti emisioni edhe të runa shëndet edhe preq edhe shumë Ramazana tjerë. Faleminderit edhe juve, faleminderit që keni thirr, edhe po marrni këshill këtu për ju, edhe po knaqna se erdhë kjo kohë, jemi të lirë, me folë të drejten, kërkun popli për me shprejë knaqësinë e vetë maj lirë në botë nuk është, asë në lindjet e Arabë, asë në Turqi të Turqi, asë në Perëndim. Jemi këto për me shprej. Pa, qka du shfëll? Qësh jem, qësh vjen, e mrama nuk e di, të knaqën jem, njëherë të lirë jemi, dash Zoti u realizoft dëshira e popullit. Amin. Dash Zoti dhe vedi sohen edhe ma shumë ata që e vëheqin popullit. Amin. Atëherë, ndëruar, shumë falëndet edhe herë, Allah është përbleft e shëndet e mbarësin e jetë. Falëndet, Zotit Rujtë. Të ndëruar, shikuas të RTI-së në pjesën e parë, pra patëm Hoxhë Mehmet Gashin, një kësisht Hoxhë, aktivist dhe autor i librave, një për ne folë më shumë për kohën e kaluar, për Ramazanat në kohën e fëmijërisë, komunizmit e deri më sot, mësuam shumë gjëra në këtë gjysmë orë të parë të këtij emisioni. Pas një bloku marketingu dhe një ilahije të shkurt, do të kthehemi në studio për të vazhduar me pjesën e dytë, ku kemi të ftuar Hoxhë Saad Kelmendin nga Fushë-Kosova, apo imam i Xhamisë së Re në Fushë-Kosova. Do të flasim për vlerën e natës së kadrit. Qëndroni me ne dhe rikthehemi pas pak. Të ndëruar shikues të RTI-së, vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të këtij emisioni, pra në pjesën e parë kishim të ftuar Hoxhë Mehmet Gashin, tashmë pensioner, mirë po, në tregoj shumë gjëra të fëmijërisë, kohës e komunizmit e deri më sot, ndërkash në pjesën e dytë do të jemi me një Hoxhë tjetër, pra i cili është imam në xhamin e rinë në Fushë-Kosovë, por para se të prezantojmë, do të falenderojmë sponsorët tanë të këtij emisioni dhe të emisioneve të tjera në radio televizionin Iliria. Po fillojmë kështu me chipsin Patos Kosova, përjetoni shijen fantastike të chipsit Patos që gjendet apo mund të blihet në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Mobileria Valker, cila ofron modele klasike dhe moderne për shtëpit, banesat apo edhe zyret e juaja, është zgjidhja e duhur. Perfeto, kompanjo shimesh dhe pijesh që si në Kosovë produkte të ndryshme dhe të shumta e që janë pjese pandashme e kuzhinës sonë. Liri, fabrika konditorike Liri në Prizren, që motoja saj është një ofrojmë ëmbëlsi për ju, ka mbi 121 artikuj në tregun vendor, rajonal dhe atë ndërkohë mbëtar. Vazhdojmë tutje Meka Halal Food që ka filluar punën e saj që nga viti 1992 vazhdon të korë sukseset e saja nga produktet e shumëta nga mishi. Botrinti Group, ndërtim dhe shitje të banesave, njëkohësisht edhe fabrika e dyrëve dhe dritareve nga plastika. Restorant Orta në Fushë-Kosovë që gjatë muajit Ramazan punon vetëm me porosi. Aty mund të prisni një iftarin me familjet, me njerëzit të juaj të familjes, shoqërisë, rrethit e kështu me gjërë. Njëkohësisht ka vend për falje edhe për gjinin femërore, njëkohësisht edhe këndi lojrave është falas gjatë muajit Ramazan për fëmijët që i merrni me vete. Por parking se kene problem sepse ka hapësirë për 600 vende. Emona Center, që është një nga rjetet e supermarketeve më të mëdha në vende, cila e sjell pashtu në Kosovë edhe qajin e Jona, që kemi edhe ne këtu në tavolinën time tash e sako në emisionin tim.
Shkojmë tutje tek Islamic Relief Kosova për gjithë ata që duan të kontribuojnë një pakë ushqimore për një familie kushton 30 euro, ndërsa një iftar i gatshëm për një familie kushton 15 euro. Aksioni është i hapur deri në fund të këtij muaji, pra muajit të bekuar, muajit Ramazan, e që sigurisht Islamic Relief Kosova ka dhe kampanja të ndryshme që mund të ndiqni përmes rriteve sociale. Herbalajnë, vendi mjaltë cilësore, nëse dëshironi që të keni mjaltë cilësore, mjaltë livadhi, bagremi, mali, pishe, e kështë më radhe, keni Herbalajnë që është në Prishtinë për balë shkollës Elena Gjika dhe ju pret bretari Astrid Mahmoti. Faleminderit sponsorëve tanë, ndërkasë një vazhdojmë pra me pjesën e dytë të këtij emisioni. Me neve në studio është Hoxh Sead Kërmendi, imam në Xhamin e Re në Fush Kosovë. Hoxh, selamu alaikum i sejrë. Qysh po kalonin, qysh keni kalu këtë ditë mirë? Përgjithësi, alhamdulillah mirë. Por besoj që të kalu dhe rruga për i Fush Kosovë dhe në studio. Nga atërë, Hoxh, ndëruar, jemi të akorduar që të lasmi për natën e kadrit. Në fakt, mbrëm filluan pra 10 natët të fundit, ku ka filluar pra dhe namazin natës, me qka po e veqoj me namaz edhe me lutje e në Koran, duke shpresu që do të hasim apo do të zatesim gjurë në poplit në natën e kadrit. Pse ka që shumë duhet më ja për rëndësi natës e kadrit dhe që si është veçukje natë nga ajetet kuranore të cilat janë zbritura dhe nga fjalet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për në ndërsojnë me ditë se si është kjo natë, me qenë se poveqohet edhe prej muslimanve praktikues të fesë, po njëkohësisht poveqohet edhe prej, do të thotë prej atyre që nuk e falin ndoshta namazin 5 kohë në ditë, apo ndoshta mund të jenë edhe pra një herë në javë, por që ku vjen nata kaldrit poveqohen të paktën me një sadak, me një fjalë mirë ose shujse nata madhe mos ne. Pra, është një lloj respekti, nderi, veçimi kësaj nate nga të gjitha kategoritë e shoqërisë sonë. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ejma'in. Falëndërimi dhe lavdi kulmori të kanë Allahu të lartësuar, Allahu në madhërojmë, prej ti ndihmë dhe falë kërkojmë, salavatet, selamet, përshëndetjet tona qofshin mbi pejgamberin tonë të fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë besimtarët në përgjithësi, atyre që ndjekën e pasuan dhe do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën e llogarisë përfundimtare. Nderuar vëllezër im, fillimisht edhe një herë të përshëndes dhe të falenderoj për ftesën. Është si të kemi në studio. Jam shumë i nderuar dhe i privilegjuar të jem mesin e juaj dhe nga ky medium i juaj shfrytëzoj rastin që gjithë besimtarëve që këtë muaj po kalojmë agjerim, inshallah të jemi të përkushtuar dhe të mundohemi që sa më shumë dalim përfitues prej tij. Ramazani i tërë është begati, i tërë është me mirësi të plota dhe mirësi të mëdha, ndërsa fundi i tij është i veçantë. Fundi i tij është i veçantë pikërisht të 10 natët e fundit, të cilën sikur që e deklaruat edhe ju, tani më vetëm se kemi hyrë, dhe ajo që bën më të veçantë këtë fund të muajit të bekuar të Ramazanit, është pikërisht se në të fshihet një natë, të cilën në të cilën Allahu Xhaleshanuhu na tregoi se në të filloi zbritja e mesazhit të fundit hynor në sipërfaqen e tokës. Allahu këtë fakt e dokumenton edhe në një sure apo një kapitull të tërë, të cilën e ka quajtur me emrin Suratu Al-Qadr, ku thot inna anzalnahu fi laylatil qadr. Ne atë Kur'anin e zbritëm pikërisht në natën e Kadrit. Dhe ajo që veçohet me adhurim dhe sikur që përmende është një intensitet më i shtuar i adhurimit në këto 10 natë, padyshim është nga porositë të cilat na jep vet i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam, i cili këtë natë, këtë 10 natë të fundit e do të veçante me adhurim pej atyre cilët që adhurim individual, por jo vetëm kaq, por duke ditë mirësinë e madhe të kësaj nate, e zgjante edhe familjen e tij dhe kështu e ngjallte natën e tij me namaz, me adhurim dhe me punë të mira. Dhe pra kërkimi natës së kadrit po bëhet natën. Jo ditën, apo? Pa dishim, pa. Pra du të bëjmë natën, të kërkojmë natën e kadrit.
si mund ta kërkojmë ose si mund ta dim që mund të jetë ndoshta nota e kodit ose ka qenë, me qenë se thuhet se ka shenja jo të lindjes dilë apo perëndimi nëse nuk po gabon në përmes sakt. Ajo që dihet nga hadithet e sakta profetike të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam është që kjo natë fshihet në 10-shin e fundit të muajit të bekuar të Ramazanit, ku i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam na porosi duke thënë të harrou lejlatul qadri fi ashril awakhir min Ramadan. Ose në një hadith tjetër iltemisuha fi ashril awakhir min Ramadan. Kërkone natën e kadrit në 10-shin e fundit të muajit të bekuar të Ramazanit dhe në specifikohet gjithashtu që është në netët teke dhe dilemat rreth kësaj se cilën net mund tjetë është ka mos pajtimi mes dietarëve, por ajo që është e sigurt është që gjendet në këto 10 net të fundit dhe sikur edhe urësia pse ne nuk e dim saksisht se në cilën natë ndodhet nata e kadrit, është që neve ta shtojmë edhe mëtej adhurimin dhe intensitetin ton të punës, të angazhimit dhe të përkushtimit në këto 10 net. Dhe ka prej dietarëve të cilët kanë bërë sisteme ijtihad apo përpjekje për ta kufizuar cila është ajo datë saksisht. Për shembull ka mendime të dietarëve sikur që thuhet nga Ibn Abbasi që suri Al-Qadr i ka gjithsej 30 fjalë. Dhe fjala 27, dhe me thonë hije, e ka kuptimin e pramit pronor që të regon për këtë natë. Dhe kanë aludu se kjo natë është natën e 27. Pasaj ka mendimet e tjera të nga sahabët e ndërum të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sikur që ka qenë Ubej ibn Ka'bi, radiallahu anhu, i cili madje edhe është betuar, ka thonë ajo është nata 27. Dhe sikur që përmendet edhe ju, dietarët kanë përmend disa alamete apo disa shenja, të cilat aludojnë në ardhjen e kësaj nate. Përmendet dhe që kjo natë është natë e qetë, pa vranësira, pa është gjithashtu thotë rrezet kur të fillon të lindë dielli atit është nuk është me rreze të forta, me rreze përsëlluese kështu. Jan disa shenja të cilat aludojnë që kjo natë është nata e kadrit në bazë të këtyre simptomave që i kanë përmend dietarët. Mirë po, ne si ta veqojmë këtë natë, kuptohet tash më namazin natës, po e dim gjithë. Me çka ta veqojmë këtë natë, diçka tjetër, që preferohet ose duhet në fakt ta bëjmë? Ato këshillat që kisha me ja vetës fillimisht, po edhe gjithë shikuesve besimtarëve që na ndjekin është, e para, sikur që përmendet, ta kalojmë me namaz. E sidomos me namazin e natës. Namazin e natës konsiderohet edhe namazi i teravive, dhe të mundohemi të qëndrojmë me imamin deri në fund. Për shkak se pejgamberi sa sëmë ka thona i cili e fal namazin, të thëtë natën, dhe qëndrojnë me imamin deri në fund, i shkruhet ati sikur më fal tër natën. Pastaj, namazi i natës, sikur që themi ne, tash është bërë tradit që të falet në për gjami, të jemi për atyre cilët shkojmë e frekuentojmë gjamin këto dit, apo nëse s'kemi mundësi në gjami të falem në shtëpijat tona, duke qenë se namazi më i mirë është pas farzëve është namazi natës, dhe pasaj pej punëve të mira që do të duhet të bënim në këtë natë, është të dhënërit sadak, nga se sadakaja është ajo cila e fik hidrimin e Zotit, kështu në kam su i dërguri Allah s.a.s. Dhe kjo natë gjithashtu të kalohet me lutje të drejtuar Allah Gjeleshanu, të kalohet me salavat në i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe duhet të dim se vlera e kësaj natë, sikur që përmen Allah në Kur'an, lejletul qadri khairu min elfi shehr, nata e kadrit është më me vlerë të kalohet se sa njëmi muaj, kjo shpreja njëmi muaj është një vlerë numerike, e cila të regon për skajshmërin apo infinitin që ka qene përmendur të karabet, kur kanë dosh me të regu diçka madhore, kanë thonë dhe rritë të këtë numri 1000, dhe Allah ka të regu që ka thonë nuk është sa 1000, por më e madhe se sa 1000 vite dhe 1000 muaj, fani. Dhe kjo nënkupton që nëse arrim
gjatë kësaj nate të falim namaz në llogaritet sikur me fal namaz 83 vite 4 muaj të jetës njerit, më shumë. Nëse arrim gjatë kësaj nate na gjen Allah duke jep sadaka, në llogaritet sikur jemi pe sadaka dhënësve deri në 83 vite 4 muaj të jetës njerit. Gjithashtu prej kësaj është gjithashtu nëse jemi pe atyre të cilët lutemi, jemi shënohemi në mesin atyre që jemi lut për shumë se 83 vite e 4 muaj të jetës e njerit. Prandaj këto 10 net të jenë ato netët më të mëdha për kushtimit ton, e jo netët e plagështisë, lodhjes, gjumit, për shkak se sikur që tham edhe vetë i dërguari Allahu subhanehu ve teala e dallonte këtë 10 net duke kërkuar natën e kadrit, kanë thonë e shtëngon të rrypin e ti, kjo është sinonimi asaj që njëri përkushtohet më shumë e merë angazhimin me seriozitet. Pra, e zgjonte familjen e ti duke qenë se qenë ka një natë shumë lehtë të madhe, edhe pse adhurimi natës, namazi natës është namazi vullnetar, por duke ditë çfarë shpërblimi të madh ka, e ka ndodhe me familjen e ti, dhe e ngjallte natën e ti, pra është fjala ngjallte me namaz, me përkushtim. Pra, hoxhë, një natë me vlerë 1000 muaj. 83 vite e ca për po, ka. Pra ka që rëndësishme, ka që e vlefshme për të gjithë njerëzit, për të gjithë muslimanta në këtë botë, se cilët po mundohen t'i veqojnë këtë net, apo edhe këtë natë. Mirë po, sa jemi ne të gatshëm, sa po dim nëse guxoj kështu më shpreh, me vlerësu këtë net, me shfrytëzu këtë natë, e cila me të vërtet përfshin në vete shumë të mira që askush dhe askundës mundë me e gjithë këtë mira. Padyshim, nata e kadrit është një dhunti në vete. Vetë muaji i bekuar i Ramazanit është dhunti, por nata e kadrit është veçanti, dhëtë një dhunti në vete, për shkak se pejgamberi sa sëmë kur të regoj në hadithin i cili fletë për mirësit e muajit të bekuar të Ramazanit, përmendi se hapën dyrët e gjenetit, mbyllën dyrët e zjarët gjenemit, pastaj pa prangosën djajt e malkuar, në fund e përmendje e veqëj se Ramazani nga njerë i ka 30 dit, ka njerë 29, dhe pe i këtyne ditve e veqëj tha, walillahi, fihi lejletun khajru min elfi shëhr, men hurim e khajraha, fe kad hurim. Tha, për Allahun, një nat është brenda këti muji që është më vleshme se nimi muaj, pasaj tha, kush është privu për të mirave të kësaj nate, vërtet është privu për të mirave të mëdha. Prandaj, një natë është e barabart me 83 vite, 4 muaj të jetës e njëriut, pasaj kanë thonë, e kanë kalkulu djetarë, kanë thonë, një minutë është e barabart si kur me kanë 8 vite, dhe një orë e kësaj nate, si kur me kanë 8 vite të jetës e njëriut, nërsa një minut i kësaj nate, si kur me kalu 50 dit të jetës e njëriut, dhe kjo është një begati, subhanallah, për ata cilët dojnë me shfridzu, ata cilët lakmojnë të miren, ata cilët lakmojnë shpërblimet, është një mundësi e artë cila nuk përsëritet shumë shpesh, prandaj besimtari është ai i cili i shfrytëzon këto raste të mos. Dhe nata e katërt është nata ku edhe shkruhet caktimi kaderi apo? Padyshim, po. E që bie ne duhet ta shfrytëzojmë për lutje tek Allahu që kaderin e ndryshon lutja duaja, andaj duhet lutim sa më shumë. Natyrisht po. Pej karakteristikave specifikave të kësaj nate, Allahu thotë te tenazzalu al malaikatu war ruhu bi emrihi min kulli emr. Thët në këtë natë zbresin me lajket. Pra, në gjatë kësaj natë kemi vizitor nga banorët të qelit, të cilët e mbushin horizontin qelor, por edhe ato tokës ku toka është e mbushur me lajke, dhe, sikur që e dim, postieri më bestek i gjitha kohrave, Gjibrili a.s. Detyrë e ti ka qenë që t'ua zbres shpallën pejgamberëve të Zotit. Këtë detyrë ka pasur si përfaqen e tokës dhe i ka ndihmuar, i ka mbështetur dhe i ka përkrahur pejgamberët e Allahut dhe me kalimin në amshim të pejgamberit sasëm në botën tjetër ka përfunduar misioni i Gjibrilit. Dhe është një përjashtim
që Allahu Gjashanu e ka bo Melekut Gjibril, i cili përmallohet për umetin Muhammed e Sam, ja ka mësu që për çdo vet të mujt Ramazan, të vjen dhe të vizitoj tokën, zbashku me melekët e tjera, dhe sikur ajo që përmendët ju është të ndajnë çdo caktim për një periud kore për një vit. Dhe Allah gjithashtu në surën Ad-Dukhan e përmend këtë fakt duke thonë fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ka thonë në të ndahet se çdo çështje. Pra sikur që përmendet edhe ju ndahet fati, ndahet ndoshta vdekja e dikujt, ndahet risku i dikujt, furnizimi i dikujt. Po që ajo po periudha intervali kohor për ato që do ndodh për një vit dhe ajo që e përmendet edhe ju padyshim është që të mundohemi ta shfrytëzojmë me këtë dua që Allahu të na sjellë një vit me begati, një vit me të mira, një vit me mbarësi dhe kështu me radhë. Atëherë Hoxh, s'kemi edhe shumë kohë, këtë në fund, në qanë se kemi edhe ende net para nesh nëse kemi ymër me imri, një mesazh për dëgjuesit dhe shikuesit tonë, në qanë se tashmë po jetojmë në një kohë ku jeta është dinamike, kështu e kemi quajtë, kemi angazhime të shumta dhe ndoshta s'po mundemi po e shtik kështu pra dhe vetëm, të jemi aq të përkushtuar me ibadet për shkak të punëve që mundemi pas angazhimeve të tjera. Pra po na ikin këto net të veçanta, këto ditë të bekuara dhe edhe vetë po e dim që si jemi të kënaqur me punën tonë që po bëjmë. Një mesazh, një këshill të përgjithshme. Do të lidha me mesazhin që do t'jap pikërisht në vetë emërtimin e kësaj nate. Allah ka quajtur Lejlatul Qadr. Qadr ka shumë kuptime, po një që po ndaj me juve, kanë thonë djetartë, fjala al-Qadr e ka kuptimin e vlerës. Kjo natë është një natë shumë e vlerëshme, dhe ne tash, për kundër asaj që përmendet që është jeta dinamike, jemi shumë të angazhuar edhe me punë dhe me angazhime tjera, do të duhet që të lodhemi këtë natë pavarësisht sa jemi të angazhuar, për të synuar, për të arritur objektivin e madh, atë të faljes edhe të fitimit të mirësive të mëdha që dalin nga këto net të bekura të mujt bekuar të Ramazanit, dhe të jemi për atyre cilët e kisha përfundu këtë mesazhin tim, ato që du të them, me një dua që themi edhe në kohën e iftarit, është një dua cila përmendet dhehebe dhamau, wa btelet il uruk, wa thebet el ajru, insha Allah. Thët kaloi etja, u than damaret, e mbeti shpërblimi me lejnë e Zotit. Prandaj, do të kalon lodhja, do të harrohet lodhja, do të harrohet pagjumësia, në vitet një sakrificë pak e vogël, po këjtë do të harrohen, ndërsa do të mbetet shpërblimi me lejnë e Zotit. Sa të knaqur, do të jenë besimtarët kur do të atakojnë Zotin me agjërimin e tyre. Prandaj pejgamberi sa më tha, "Lisa imi farhatan, farhatun 'inda fitrihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbi." Tha, agjëruesi ka dy gëzime, gëzimin e parë kur e çel iftarin e tij dhe gëzimin e dy kur do të atakojë Zotin. E pej kohës kur do të atakojë Allahun, Allahu do ta nderoj robrit e tij me një portë në cilën kanë me hyrë veç agjëruesit. Nëse fatëm derin këtë në studio hynëm në këtë port. Para më nëve me paspasa dhe audiencë tjerë këtu, krejt me hy, kemi hy në përmjet kësaj dere. Nëse këshumë hop një derë këtë pjesën këndej, edhe gjithë na që jemi këtu prezent, me thonë tash njerëzit që do të hynë për me soj porte, do t'jenë vetëm njerëzit ma të zgjedhën, elita, më të veçantë. Kurreshtja jonë do t'ishte, do t'ishim kurreshtarë të adim kush do të hynë. Kështu, po e... Do t'jene dhe agjeruse. Do t'jene agjeruse që Allah do t'i ndëraj e botin. Hoxha, Allah është përblej, fërëm dhe shumë, ishte kënësi. Me ndërë qoshe, Allah është përblej, fërëm dhe juve për mundësime ta. Të të ndëruar shikuas të rëtëris, ka që për sot, do t'akomi sigurisht nesër, dhe atëherë mi mbeqim me programet tjera të radhës në rëtëri.